Nis dita punës sot në Abu Dhabi, nga hotelet më të mira që ka pasur Abu Dhabi, po drejtuesit e hotelit na kanë dhënë fjalën pra është pjesë e programit që do na lënë të filmojmë hotelin të plotë me një shoqërim të tyrin për ta parë e do jetë një gjë fantastike Emirates Palace ku presin edhe miq në Emirate. Që çfarë pamje ka. Nuk mbaron i gjithi. Kjo është vetëm një pjesë qendrore, po është pa fund. Kjo është vetëm një pjesë, nuk është holli qendror, por një pjesë, pjesa e kupolës. Shihni që kanë bërë me dyshemen. Vetëm botën arabe mund gjesh hotele si këto. Gjitha pjesë e hotelit. Shihemi pastaj për postime tjera më vonë.